infektimeve me koronavirus ka pësuar një ulje të lehtë, por në 24 orët e fundit është rritur numri i viktimave me 5 pacient që kanë humbur jetën. Në laboratorët privat dhe shtetëror janë kryer 801 testime, nga të cilët 112 janë konfirmuar si të prekur me COVID-19. Në vëndin tonë janë kryer 801 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2. Dhe 112 persona janë konfirmuar pozitiv për COVID-19. 132 qytetar janë shëruar në 24 orët e fundit, nuk e kanë fituar dot betejen me sëmundjen. Një 49 vjeçar nga Peqindi, një 52 vjeçar nga Durrësi, një 72 vjeçare nga Fieri, një 81 vjeçare dhe një 82 vjeçar nga Tirana me sëmundje bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë tha se në spitalet COVID po marrin trajtim 173 pacient, nga të cilët 42 që e kanë kaluar koronavirusin, por kanë mbetur me komplikacione. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 173 pacient të konfirmuar pozitiv për COVID-19. 18 për tyre janë në terapi intensive dhe vetëm 8 janë të intubuar. Të premten, stafi i spitalit Shefqet Ndroqi ka pritur drejtoren e OBSH-s në Shqipëri, Betina Mene, e cila vëzhgoj gjendjen dhe u informua për situatën dhe menaxhimin e rasteve. Drejtori i spitalit Perlat Kapisyzi tha se senatoriumi po shton kapacitetet e terapisë intensive.